Përlotit Luiz Eli, arsyeja është Luna Marie. Edhe pse larg fëmijës dhe familjes së tij, Luiz Eli gjithmonë e ka në mendje të dashurën e tij të vogël, vajzën e tij Luna Marie, e cila për pak ditë bën një muaj që ka ardhur në jetë. Gjatë koncertit të tij në Struk, të gjithë ato e kanë përmendur Kiarën dhe Lunën e vogël. Madje një prej fansave të Luizit i ka bërë dhuratë edhe një foto, një bluze me mbishkrimin e familjes, por pa diskutim të Lunës. Ai është përlotur dhe emocionuar pafund kur e ka parë këtë gjë.